Mendim. Un nisën nga situata e Lavamanit, un u binda për atë që gjithmonë e kam shprehur, jo domosdoshmërisht shumë troç në media. Un realisht nuk mendoj që brenda mes të dyve, nga të dyja palët ka pasur ndjenja të sinqerta për një marrëdhënie me njëri tjetrin. Ndoshta ajo lidhje që ka nisur brenda shtëpisë Big Brother ka qenë një lidhje e kalkuluar fillimisht nga njëra prej palëve dhe pastaj është pranuar edhe nga pala tjetër për hir të lojës. Pra ti nuk e besuar asnjë ditë të vetme në Jo, që s'kam besuar. Nuk kam qenë pesimist, por kam Jo, domethënë që kanë ndjenjë të vërtet, pra, që është një Dukeshin sikur kishte ndjenja mes njëri tjetrit para disa ditëve në darkë, të dy kanë bërë një bisedë shumë të ndjerë me njëri tjetrin që të bën të mendosh që okay, këta të dy kanë diçka shumë serioze me njëri tjetrin dhe pastaj të nesërmin kishim situatën e lavamanit. Pse them kështu? E para, sepse duke parë në këndvështrimin e Kiarës, nëse ti e do dikë dhe ti je shef sa e rëndësishme është loja për partnerin tënd, ti je gatshme që të bësh një lloj sakrifice që ky personi që ti do dhe që ke lidhur gjenjat e tua dhe emocionet e tua, ta mbyllësh njërin sy dhe të sakrifikosh që ai ta fitojë lojën e tij. Por nga ana tjetër, kemi edhe dikë që unë personalisht mendoj që nëse unë e dua dikë, unë duhet të jem personi i fundit që unë duhet ta bëj për qartë apo ta stresoj në atë mënyrë që ajo të shpërthej nga ankthi dhe nga një ndjenjat negative.